Kryeministri, ministra, zëvendës, ministra dhe deputet nuk do të dalin më në pension 55 vjeç, por në moshën 60 vjeç. Ky është projekt ligji që u diskutua fillimisht në Komisionin e Çështjeve Sociale, ndër të rradhat raste kur deputetët duhet të votojnë një draft kundër interesit të tyre. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Erjon Veliaj tha se ky është ndryshimi i parë që prek funksionarët e lartë, por jo i vetëm. Në disfavor të tyre do të jetë edhe rritja e kontributeve me 1% më shumë. Pa imagjinueshme, funksionarët e lartë të Shqipërisë, një ministër, kryeministri, presidenti, deputetët, zëvendës ministrat, sekretarët e përgjithshëm dalin pension moshën 55 vjeç. Është qesharake. Pse i gjithë popullit duhet dalin pension 65 vjeç, burra dhe 60 vjeç gratë, dhe vetëm VIP-at duhet dalin 55 vjeç? Një nonsens total. Ndaj dhe kemi propozuar që fillimisht ne duhet bëjmë një rokad dhe një kompensim vitesh me rokad. Minatorët shkojnë nga 60 në 55 vjeç, funksionarët e lartë shkojnë nga 55 vjeç në 60 vjeç. Duke folur në analizën vjetore të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, ministri Veliaj tha se këtë vit do të nisë projekti digitalizimit të sigurimeve, ku vetë qytetarët do të kenë mundësi të shohin online nëse janë paguar apo jo kontributet për të shmangur abuzime, siç edhe janë evidentuar vitet e fundit. Ne e kemi të pamundur që manualisht të japim përgjigje 650.000 qytetarëve çdo muaj nëse i kanë apo s'i kanë derdhur sigurime shoqërore pronarët e tyre ose punëdhënësit e tyre. Ndaj dhe digitalizimi është i rëndësishëm që çdo njeriu me një buton të japi mundësi të kontrollojë llogarinë e vet. Të hënën do të nisin negociatat me Italinë për njohjen e pensioneve të emigrantëve shqiptar atje dhe anasjelltas. Ky është hapi parë konkret me Italinë fqinje, të cilën pritet të përfitojnë njohje të viteve të punës 600.000 shqiptar. Marrëveshjet për përfitimin e pensioneve kanë përfunduar suksesshëm me Rumaninë, Belgjikën, Luksemburgun dhe Kanadan.